kalëm më një herë tek Tanja për të mësuar edhe motin në rajon apo jo, ha? Ejta situata edhe për rajonin e Ballkanit, Malizi, Kosova dhe Maqedonia, megjithëse Kosova dhe Maqedonia gjatë ditës së sotme në mesditë presin që të kenë kushtet e ndryshimin e kushteve të motit ku të kenë edhe prezencë rreshje, Malizi që në orët e paradites do të ketë rreshje të konsiderueshme. Në pjesën e dytë të ditës, fokusi i aktivitetit atmosferik i këti sistemi me vranësire dhe me reshje do t'jetë pikërisht në malin e zi ku priten reshje me intensitet të lartë në pjesën më të madhe të malit të zi, ndërkohë që do t'kemi dhe prezencë të reshjeve të dëborës në zonat malore, pasi i mali zi sot në vlera termike luhatet nga minus 4 vlera me ullët në zonat malore deri në jo më shumë se 12 gradë Celsius maksimumi në zonat bregdetare të cilat nga mezita dhe në vijim për disa ditë me radhë do të jenë në pushtetin e rreshje me intensitet të lartë. Përsa i përket Kosovës dhe Maqedonisë, gjatë pjesës së parë të ditës së sotme do të ketë kthjellime dhe vranësira të shpeshta dhe jo rreshje, gradualisht në mesditë dhe në vijim presim rreshje dhe në Kosovë dhe në Maqedoni dhe kryesisht në gjysmën perëndimore të tyre. Do të citoja për Kosovën, do të ketë kryesisht shtrirje nga Peja poshtë në Gjakovë dhe deri në Prizren, rreshje sonte sot pasdite dhe në mbrëmje dhe në vijim gjatë gjithë javës. Po ashtu edhe me Maqedoninë e Veriut, Tetova, Dibremadhe dhe më poshtë Ohri dhe Struga dhe shumë pak Manastiri. Vlera termike në Maqedoni dhe në Kosovë kemi vlera rreth 0 dhe 1 grad në orët e para të ditës, respektivisht në Kosovë dhe në Maqedoninë e Veriut, ndërsa në mesditë jo më shumë se sa 8 gradë Celsius për Kosovën dhe rreth 9 apo 10 gradë Celsius për Maqedoninë e Veriut. Ky është informacioni për rajonin. Kemi përzgjedhur një destinacion, kemi koordinuar me regjin. Atëherë, kemi përzgjedhur Lugano. Ky është ditur tashmë. Lugano. Lugano, okay. Si pari minus 1 gradë Celsius është minimumi 24 orëshit. 5 gradë është maksimumi sot në Lugano. Vetëm intervalet shkurtra me këtjelime, vranësire plot në Lugano, para se të futesha në studio. Ashtu, 2 gradë që nënë të Lugano në këtë momentin që ne flasim. Sot, pra. Si duket minus 1 do të ketë patur rreth orës 4 apo 5 të mëngjesit. Mirë atëra. Ky është dhe qyteti përzjedhur, ndoshta për ato ushtimin tonë. Fix. Charter. Falas. Te ushtë po, fix, a i pa bilet që ne bëm, pra kuptuam që për kësaj takon motit është një motit ftoht, por gjithsesi për te kësaj, gjelet një qytet për të vizituar. Ja, ko është shfaqet dhe pas finës tonë temperaturat.